masën popullore. Bashkia është e qytetarëve dhe është institucion shtetëror, që do thotë përfaqëson interesin më të lartë të popullit shqiptar. E para, e dyta, në raport me bashkinë, për ta mbyllë idenë e bashkisë. Nuk mundet që një grup minor të përcaktojë në demokraci rregullat për majorancën. Nuk do ishte demokraci. Demokracia do thotë sundon vota, sundon fuqia e numrit. Kështu në këtë rast në hetimet tona është zgjedh Bashkia e Tiranës sepse të gjitha martesat legjitime ndodhen brenda këtij institucioni. Qofshin këto zyrat civile. Si po, po. Qoftë bashkia qendrore. Dhe këtu është përdor bashkia si një me vedije të plot, sepse Bashkia e Tiranës dhe qeveria e Shqipërisë është pjesë, është bashkë organizatore e këtyre programeve, pa. Të cilat ne i shikojmë programe me probleme të rënda për sa i takon ides moralit shoqëror, kulturës tonë kombëtare, traditës, besimit dhe lirisë. Dhe natyrisht që bashkia është përdorur me qëllim në mënyrë që të fillojë opinioni të mendojë që ajo që nuk është norm aktualisht ta kthejmë në norm. Edhe një pyetje të fundit në lidhje me këtë ngjarje për dalë më pas edhe pak përtej kësaj ceremonie të së dielës. Fëmia, sepse është diskutuar shumë edhe prania e fëmijës në ceremoni, shumë thonë që vajzat nuk ishin të drejtë që ta bënin atë pjesë të ngjarjes, mënyra se si mbahet, mënyra se si nesër i duhet edhe interpretuar familja në cilën dy voglushet do të rriten. Sigurisht që është një pyetje edhe për psikolog, por prindi një, prindi dy, çfarë ndodh, kush është nëna, kush është babaja, do duhet ishin fëmijët pjesë e kësaj ceremonie? Fëmijët jetojnë me të dy këto zonje. Po. Dhe fëmijëve, ashtu si që tregohet pralla që një ditë i bëhen ca festa, sot do shkojmë të bëjmë një fest dhe atë fëmijët thjesht janë gëzuar që kanë parë mamat e veshura, por nuk e konceptojnë dot se çfarë po ndodh me këtë festën dhe cila është kjo gjë, për arsye se në realitetin e tyre ato janë me të përditshme. Pra, në rastin konkret fëmijët janë rishtazit të përdorur, siç janë dhe ato vetë të përdorura. Pra, në këtë moment unë i shikoj që e gjithë kjo tablo është tablo që të nxisim dhe të përdorim debatin dhe diskutimin deri ku dhe si mund të rezistojnë kah të ndryshme, por duke kaluar kompetencat dhe ajo që përbën shkeljen e kësaj situate dhe jo shkeljen e të drejtave të këtyre zonjave, është pikërisht kur përdoret institucioni i bashkisë, i cili është mbështetur mbi bazën e ligjeve institucionale, kalon kompetencat për një shfaqje tani, që është nul. Në raport me pyetjen, nëse mund të them diçka, sepse vështrimi i fëmijës tek ajo foto mbeti gjatë. Pra, fëmia më duket i habitur shumë edhe më duket që kërkon të gjejë dikë aty që është në mungesë. Po, si kërkon. Të dy zonjat janë aty. Po aty mungon babai. Babai. Dhe problemi kryesor është që fëmia do të vijojë jo ky fëmi, po të gjithë fëmijët që rriten në praninë e dy burrave ose dy grave. Do të jenë në gjithë udhëtimin e tyre jetësor në kërkim të figurës së munguar, që në këtë rast është babai. Dhe ky fëmi mbas disa vitesh mbase do të ketë të drejtën që edhe mund t'i hedhin gjyq këto gra. Pse më mohua të drejtën time natyrore të pasurit një baba? A dini që kartat për të drejtat e njeriut vendosin të drejtën e fëmijëve prevaluese mbi egoizmin prindëror. Dhe aktualisht 2 vite më parë u hap ajo tema e madhe, debati prindi 1 dhe prindi 2, ku unë fatkeqësisht isha në qendër të apo fatmirësisht, sepse mendoj që u bë një betejë e mirë. Në qenë këtë debati, bashkia në atë kohë u tërhoq nga ideja se kishte shpërndarë në kopshtet e Tiranës në domenin e saj formularët prindi 1 dhe prindi 2, në të cilat jo pak por shumë prindër na njoftuan dhe na çuan fotot të këtyre formularëve ku ishte zëvendësuar termi bab dhe nën dhe ishte zëvendësuar me prindi 1 dhe prindi 2. Tani urdhëroja ku e keni bashkin që ditën e shtu në qendër të aktiviteteve javore vendos dy gra që ishin aktualisht metafora e asaj që neve kemi thënë, prindi 1 dhe prindi 2.